أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، të ndëruar vëllezër, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në radhë parë falënderojmë Allahun e lartësuar të madhëruar për gjithë mirat që na ka dhënë. E falënderojmë edhe i jemi mirënjohës atij që na ka bërë musliman, që adhurojnë ata 5 herë për Allahun dhe Zotin 5 herë në ditë. Paqja dhe mëshira e tij qofshin mbi dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij, pra mbi familjen e profetit dhe me gjithë ato që ndjekin në rrugën e profetit tonë Muhammedit sallallahu alejhi wasallam deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, ashtu siç e keni parë edhe nga reklama që është bërë temës sonme, kjo temë konkretisht do të jetë për mishëngrënësit e njeriu apo mishëngrënësit e njerëzve, dhe këtu nuk është qëllimi për ato të cilët hajnë mishin e njerëzve, siç e keni parë nëpër disa filma apo nëpër disa dokumentare. Por është fjallë për ato të cilët i përgojën njëzit. Merë me thashe theme. Flasim bas krave, Allahu Azzawa Gjellë, këto tipa, apo këto grup njëzit, të cilët merë me thashe theme, i ka quajtur mishin grëmës. Në surën Hujurat, Allahu Azzawa Gjellë thot, ja ju heledhina amenu, i qëteni bu këthiren minë dhëmë, inë në badë dhëmë në ithmë. A ju hibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarehtumuh. Allahu azza wa jalla Kur'an thot, o ju të cilët keni besuar, dhe kur i drejtohet Allahu azza wa jalla besimtarët, më njëherë detyra e besimtarëve është të hapin veshin dhe të ndiqojnë për çfarë po ju bën thirrje Zoti tyre. Çfarë obligimi do t'i vëjë, çfarë detyrë do t'i vëjë, çfarë urdhri do t'i japë. Allahu azza wa jalla thot, o ju të cilët keni besuar, largojuni supozimeve të shumëta. Pra, mos mendoni për të tjerët shumë, duke thanë, mos ishte këshu, mos ka bërë këto, pse ka bërë këto, mos i kishte qëllimi këtu, largoni supozimeve të shumëta. Sepse shumë supozime dhe shumë mendime, janë mëkat tek Allahu Azza wa Jalla. Është mëkat i madh, pra asyrë se ti nuk e din, a janë, apo se janë të vërteta këto mendime dhe supozime që ti ke. Po ashtu Allahu Azza wa Jalla vazhdo dhe thotë, a mos donë në njëri për jush që të hajë mishën e vlajë ti të vdekur? A kjo ishtë ajo që e kam marrë dhe unë, të e në sotme? A dëshiron në njëri për jush që të hajë mishën e vlajë ti të vdekur? Kush për jush dëshiron? Me siguri që po të ishte një copë mishi që do të hanim apo do të abdenim, do të interesoshim për të. A është të e me bismillah? A e kanë thërë muslimanët, pa është halal, apo është haram. Thotë Allah ose o gjithë për atë të cilët jo hajtë mishin për atyre të cilët përgujohën në baskave, a dëshiron të kush përgjohën që të hajtë mishin e vlajtë të vdekur, me siguri që ju da kështë të urryra. Do të ishtë pak të nashë, nuk da kështë të bëgjë gjohë. Mirë po, gjithë më ndovë në vendet ku në takohemi, në tubimet tona, kur ullën dy vetë, kur bashkohen dy vetë, kur takohen në rrugë që përshëndetet, direkt mas përshëndetjes fillojnë, pa tjetër dhe të marrin dhe të ngoj. Elhamdulillah, Allah ose o qenë në ka borën edhe që të bëjmë shumë veprat mira. Falim namaz, të javëm sadaka, të agjerojim Ramazanet, të javëm zëqatë. Të shkojmë në haq, e të krymë shumë e shumë veprat mira. Mirë po armi ku jonë shejtani, Allah o malkoft, na vjen në pritë. Këto punë që ne duham që të bëjmë, donë që të na ishtë duke. Dhe këshu nga boneve dhe nga tësën nga e mëkatët të tira të mëdhaja, të cilët të vepra, na ishtë duke. Puna e gojës vlezët të ndëruar, a shumë e madhe. Unë do të vim me disa hadith të cilët i kam dëzur dhe i kam përgatitur për të temë, konkretisht për zbritin e këtia jeti pra kërë Allahu Azza wa Jalla thotë, a dëshiron dikush nga ju që të hajë mishën e ti, e vlajtë të ti të vdekur me siguri që do të orejnë ata, thuhet që transmitohet nga Enes ibn Malikit,
që shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kishin zakon që kur dilnin në prudhime apo kur shkonin në betejë i shërbenin njëri tjetrit, që kjo ka humbur nga tradita jonë, vetëm shumë pak njerëz e bëjnë. I shërbenin njëri tjetrit, do të thotë është nder që muslimanit të shërbejë muslimanit çfarë do të punë që ka ai, prapë gjëra që ka nevojë. Dhe Abu Bekri dhe Omeri thotë kishin një djalë në një nga udhëtimet e tyre që u shërben. Në një nga udhëtimet e tyre këtij djali e thonë, na përgatit një çorbë dhe na zgjo. Lodhën nga udhëtimi donin që të shlodhen, derisa të përgatitej çorba. I thonë përgatit për ne një çorbë dhe na zgjo. Flenë gjumë, lodhja e bën që edhe ky djali i vogël pra, ky djalosh të flejë. Kur zgjohet, i thotë njëri tjetrit, pra zgjohet Abu Bekri me Omerin dhe i thotë njëri tjetrit, Wallah, i thot, po flerë në randë, edhe kjo qekë për në gjumë. Nësa në një rivajet tjetër, thuhet, që ka thonë, Wallah, i po flerë si ku me qenë si për të shekën të shpi, dhe më thonë gjumë të randë, qëfar më e fjallë është këpër, ka në randë si të madhe tjetër? A është në randë, si fjallë, ka në peshë? Ha? Normal. Qikojnë qëfar ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa aje ka ato peshorën e këtyre punëve si që ka të regua Allahu Zotë. Ngrihen, pregatisin qorëpën e zgjën të djaloshe dhe thonë, shkoti këtë dërgurë Allahu që ishte manë i dikumë të tjede, edhe thuaj, e bubekri dhe omeri të bënë selam, dhe tëftojnë që të fishë të hashin në gjesë, pra të hashin qorëpën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë, thujë atyre që e kanë hangër qërë, do më thonë e kanë hangër në gjesë. Djaloshe zbatëm dhe tyre dhe vjene dhe thotë, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot që nuk keni ndërm. Shpejton për të shkuar tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kishin respekt për ta. Nuk bonin gjë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, afrohen tek ai thon selam aleikum ya rasulullah wa aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya rasulullah, wallahi nuk kemi hangër, thot wallahi keni hangër. Wallahi nuk kemi hangër ya rasulullah, ne përgatitëm çorbë dhe çum haber ty që dish. Thot wallahi, ju keni hangër na mishi vllajt tuaj. Ati djali që ta të fjallë, edhe unë e shikoj mishin e ti me zbëmve të duaj. Allahu Akbar. Kush është e Abu Bekri? Kush është e Omeri? Qa peshe ka në ta? Dhe qëfa fjallë e ta? Që në këto gjone kemi normalën njëtë në tonë përdishme, mi për të ka Allahu Zërgjët, nuk shkoga. I thonë një Resulullah, kërkuj e falje Zodit për ne, edhe pëndonë të ka Allahu Zërgjët, edhe kërkon falje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shkon dhe kërkon falje edhe këtij djaloshi pavarësisht se ishte rob i tyre. Nuk është turp që të kërkosh halallikun këtu në dynja para se të vijë dita e kiametit që ta kërkojë Allahu azza wa jall. Pra dy kolosët e historisë islame, e Abu Bekri dhe Omeri, për një gjë shumë vogël pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju atërheq vretën dhe ju thotë që kjo që ju bëhet është shumë e madhe. Një herë një nga mesnisit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë shokët, ngrihet njëri nga ato dhe del jashtë. Një nga shokët e tjerë flet diçka për të. Pejgamberi alaihi salatu wasallam i thotë, o ti, filan, po, pastroj dhëmbët. E keni parasysh kur hani mish, duhet me heqë ato mishin që të ngjet. Thotë ja Resulullah, wallahi nuk kam hangër mish. Po, pastroj dhëmbët se ti hangër nga mishi vllajt tonë, i cili ishte pak më përpara. A janë të mbushëra me zhlisët tonë me këta? A janë të mbushën ndesët tonë me këta? Kur ullim i qëpim kafe, kur hecim, kur lëvizim, kur jemi makinën, qita këtë gjëra? Plotë. Të janë të mdhajët e ka Allahu vlesët të ndëruar dhe Allahu nuk naqët që dikush të flasi për një nga vlesët e ti musliman. Çdo musliman është i të ka Allahu se o qëtë ka vendin e vetë dhe pozicion në ti. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur një histori mjaft interesante. Një nga sahabët e kishte emrin Maiz. Ka shokët e pejgamberit alaihi wasallam. Një ditë vjen tek profeti alaihi wasallam i thotë ja Resulullah, më pastro mua se un kam bërë zina. Kam bërë marrëdhënie me një grua e cila nuk është gruaja ime. Pejgamberi alaihi wasallam i thën kurizit, Majësit dhe përpare i thot, ja Resulullah, më pastro mua, sa unë kam bërë zinam. Këthejt profetës sallallahu alaihi wasallam nga ana tjetër, shkon majës e ka për dy supër, thot, ja Resulullah,
më pastron mua se unë kam bërë zinar. Dhe diti që kush është pastrimi në islam? Ha? A i si t'i banë moralitet dhe ka janë 4 të shpitar, a i gjuhet me gurë dhe i sa të vdesin. Në rrasë ka bërë moralitet, jo me gruën e ti pra. Rëdullot profetis sallallahu alaihi wasallam nga ana tjetër dhe majzë i përsëri thot, ja Resulullah, më pastron mua se unë kam bërë zinar. Pra dëshmoj 4 janë. Apo ja, dëshmoj me bëjnë vetë, se duhet 4 dëshmitar. Profetis sallallahu alaihi wasallam nuk në citon të në vendime që me. Atëherë i thot një nga sahabët, shikoja, mos ka pi që alkohol. Shkona dhe i heqe e majzit, thot, joja Resulullah nuk ka pi alkohol. I pyth sahabët, thot, ash në vete kjo, po nuk i ka mendjen. Ash një i logikshëm, thot, ja Resulullah, Allahi njëri u maj njërë të këne, maj logikshëm, maj meqme këne. E si mos nishtë maj meqme majzit, kur shkona dhe bën që të marri dënimin e ti këtë në dynjarë, që të shpërblerë në gjennet, dhe mos logaritën më para Allahu të zë vëgjet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me konguljen e majzit i thot merja që të dënohet. Sahabët e grumëllojt, si që është mas islamit, që duhet të dëshmoj një grup njërzish edhe të gjuhet me gura dhe e sa të vdesi. Grumëllojnë gura, fillojnë që të gjuhet majzit radiallahu anhu dhe nga dhime të mdhaja majzit i këm. Largohet, se sigurisht, gjuhesh me gura ta shuhe, nuk është aq e lehtë. Fillon të vrapon majzi për shpëtuar. Një nga sahabët i hyn dhe lesë dhe e gjëmon nga mrapa. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, si kur ta leni edhe ti iki, kërkoj falje të kallahu o zërë gjithë të falje Allahu. Si kur ta deshit, ti iki, kërkoj falje të kallahu o zërë gjithë të falje Allahu. Me gjithë të sahabët gjithën, i gjumë kë sahabi u rëzot për tokër, nga godit që i bëngë, vinë tjerë edhe i gjuhen dhe i sabdes. Dhe këtu historia dini gjithë. Po aje që më interesohë mua është kjo që vjen pas kësaj. Pikër ishtë të këtë pikë. Njërë nga sahab, kjo sahabi, njërë i thot tjetëri, thot si e pranoj vetën kjo që të vdisë si në këtë formë që një qenë. Të vdisë në këtë mënyrë, ta gjushin me gurë edhe nuk e mbuloj, si që a pa të mbulu Allahu a Zotit. I përmajnë si donëti që ta pastronë të vetën para Zotit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shikon, skuqet fytyrë, ju jep pshejme me fytyrën e ti që kjo punë nuk është në rregull. Profeti sallallahu alaihi wasallam, jo një njeri i zakonshëm. Nisën në rrugë pejgamberi alaihi salatu wasalam, nisën ato mbas profetit. Ecën profeti, ecën sahabët mbas tij derisa përfundon në një vend ku shfaqet para tyre një gomar i ngordhur për një kohë gjatë nga vapa i fryrë, i qelbur, të hapër ato këmbët nga vapa, se në vendet arabe për shumë vapë, shkon temperaturët dhe në 60 gradë, 50 gradë, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, ku është filani dhe filani? Dali, tu jemi e Resulullah. Hani thotë, kam ishi këti gomarit në ngordë. Nga gjithë fejtë, thonë nga kufoma ti, apo nga kërme këti gomarit. Thonë, ja Resulullah, Zotit falë, Zotit më shirofë, si të hajnë në kjo, edhe kjo është ishi ngordë, është gomar, edhe i qegur. Thot, Wallahi, thot, me hangë nga mishi këti gomaj të ngorë dur në këtë mënyrë që është, pra, i fryrë në këtë mënyrë, është më mirë për ju se sa me hangë nga mishi vlajtë ku që folët për ata. Wallahi, thot, a i majzit, thot, që momentit kër ka vdek, thot, lundron, apo eqë në gjennet, thot, ku donë në gjennet, e ka pastru Allah, o zë gjennet. Wallahi, thot, më mirë është për ju që të hangë nga këtë mishë, se sa të flisi për majzit. Që përmë të e madhe pra është kërë flisin problemin të e musliman dhe zëtë të ndërru? Kanë qenë në Mekë, në Umën, apo në Haqë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e rësishma është historia. Ka pas me vete edhe gratë të ti. Ndërmjet tyre ka qenë Zejnebi dhe Sofia. Zejnebi ka qenë nga një dhe familje, pra nga Kureshit. Nësa Sofia ka qenë vajzë që futërish. Babaj vetë ka qenë mbretë që futërëve. Edhe buri vetë, po ka qenë nga partë që futërëve. Kërë hapë Hejberi, që është një nga qytetet që është afër Medinës, nga plashka luftës, dhe më thamë që e kapën, kapën dhe Sofien, a e rë të regoj një historia ti që i rasin nasin, që tha që unë duqë të martohë me dërguen Allah, që këtë ka i, sepse Sofia kështë dëgjuar babën e vetë dhe gjajnë e vetë, kërë ka arë profetin Medinë,
që thonë ai është i dërguar nga Allahu, por ne do ta kundërshtojmë. Çfarë ai që hyn në zemër që ai është i dërguar nga Allahu. Edhe shkon te sahabiu i dërzon profetit, martohet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai shkon nga robëria dhe martohet. Ku shkon në Umre? Sofia thonë që ka pas dëvën shumë të mirë. Edhe herë së shpejtë. Mirë po, ndonë një herë që dëveja nuk bindet. Bindet për tokë edhe s'ka njëri që ta ngrejtë. Nësa Zejnebja, ka pas për shumë se një dëve që i përdojtë që atë rrugës, ullohë dhe njënë e hymë të tjetës, e këshu më ratë që të realizohë në rrugën për Medine. Për asyë se Medine ka qenë afërsisht 500 km lërë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë, o Zejna, jepja një nga dëvet, ku thëmë, Sofijës, rrugës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga gjelozijës, se edhe gati pejgamberi kam për gjelozi. Po për që kam për gjelozi? Nuk kam pas për njëri zakon, që kam pas për Rasulullah. Doqë që kush e kush ta kishtë më afër. Edhe kjo lloj gjelozijë është edhe juar të keshë gjelozi për njëri cili ashtë, do më thani dërguri Allah, si shka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I thot, Zejnebi e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, a tja jap që i futës të ndër që pjeti, si më rejtë e pak, qëfa i bëni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Vetëm për këtë fjallë që e tha atë jatë që i futës kande, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është larguar afërsisht 4 muaj nga shtrati i saj. Edhe në asë shkonte, 4 muaj nuk ka fletë për të dhe më thonë nuk ka thru Zejnebit, por t'i dhëmë dëshkim për këtë fjallë ka shmallë që foli. Ka ndodhë një heqë, Bilalin e Kasha e Buzerën. I ka thonë ti, i e biri nënës, asaj nëna jota është e zezë, se ka qenë e zezë nga natyre. Bilal e radiallahu anhu, ka ardhë i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë mati Rebu Dhabi. Mati Rebu Dhabi. Ka ardhë Rebu Dhabi i ka thonë, na Rebu Dhabi, ti më të vërtet, ke marrë me vete nga gjanët e gjahilijet, ke hyrë në islamë, po kje me vete edhe nga gjëndet të gjahilijetit. Ne këte e shikojmë shumë të muslimanët dhe lezët të ndërua, që shumë për tyre, kanë hynë islamë, alhamdulillah, ne duhet që shtohë rrave tona, shtohë me njështë mirë dhe voqëm, të falin nga mazit, bëjnë drejnë mjekë të gjata, shkurtojnë balavat, majnë dhe misoakum, alhamdulillah. Gjëna nga sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po, shumë gjëna si kanë nëmë. I majnë me vete, edhe vazhdojnë që t'i bëjnë edhe kohë, nështë ta kanë edhe shumë viti që janë islam, vazhdojnë që të përgojojnë, të shajnë, të ofendojnë, të tërgojnë forësën, të ngurin kapë me vëzhen të tyre musliman, duke përfituar nga toleranca e tyre për vlajt musliman. Vlajt musliman do t'jitë tolerancë ndaj vlajt musliman, edhe nuk duhet që ata ta cënojë dhe nuk duhet ata ta shajnë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, muslimani mirë është ai i cili muslimanët shpotojnë për dorë, për gojës tim dhe dorës tim. Do më thonë, muslimanët shpotojnë për gojës tim dhe dorës tim. Ku thotë, el muslim e men selim il muslimune min lisani hi wa yedi. Ul muhaqiru men haqere ma neha Allahu anhu. Thotë, muslimanët ma i mirë është a i cili muslimanët ja, do më thonë, shpëtojnë për i dojës ti dhe për i dorës ti. Do më thonë, asë nuk i gjuën me dorë, asë nuk i vjetë, asë nuk i prekë, po gjithashtu asë nuk i ofendojnë me gjuën dhe e përgojojnë dhe e shajnë dhe ofendojnë. Ndërsa, thot, a i cili bon hijret për hitë Allahu dhe Zogjen, ashtë a i cili largohën nga po që kanë daluar Allahu për në të. Qëfa nga kanë daluar Allahu, largohësht, kjo është hijreti ma i mjerë. Largosh nga alkoli, largosh nga zinaje, largosh nga linjeshtra, largosh nga përgojimet, edhe gjitha nga të cilët janë pra dzëra cilët e kompromentojnë muslimanit. Kush është ilaçi i kësaj sëmundje kaq të madhe? Hadithe për këtë temë janë shumë të vlezë, por nuk du t'ju vënojmë për arsye se ato thanë që, dhe më thëmë vlezë që është afërsisht një gjysore, edhe nuk duhet që të vënohemi shumë për ta. Nga ilaçet e kësaj teme është njëri ju duhet të di se Allahu Azza wa Jalla është mbi qyrë si çdo gjëje. Dhe ku do që t'jeshti, me këtë do që t'jeshti, Allahu Azza wa Jalla të mbi qyrë. Gjithashtu, duhet të di se çdo njëri për nesh ka me vete dy melajke të cilët shënojnë veprat e tij. Po kur ti takohesh me shokun tjetër, sa bëhen?
Ha? Katër. Kur janë më shumë, sa bëhen? Aqë sa janë? 6, 8, 10, 12, si mas shokëve që aty, që gjitha ta shumën që ta një këtu në këtë mezhlis ku në janë ullur ta, filani po fletë, janë dëshmita, po jo, edhe filani, po e dëqënë, nuk po e mëhojnë të qënë. Se nuk i kemi për të tyrë që të ullëmi diku me i venë njënë të flasë, aty që fardoj, edhe në obura të dëgjojmë, aty dëgjojmë fjallë të tjë ofendimet të shajët, të shpifjet, apo të shka për tjërë. Po do t'jeni ashtu si që kanë qenë sahabit, që në luftet e bukut kur ikën, po vete një person, i cili ishte vënuar dhe ishte Ebu Dhabri, se nuk ishte dalbe, edhe thona pe kjo mund t'jetë Hasani. Hasan bin Thabit ka qenë sahabiu, apo poeti profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk erdhi në këtë betejë. Po nga larë sahabët e parë thanë, kjo mund t'jetë Hasani. Tha është vënu i shpjeti, se s'ka ti qatë veshë, atë veshë këtë roba, atë veshë të robës, Hasan ka qenë njëri i pasër dhe ka pasjet të vishet pak mirë. Tha është vënu, se nuk ka bise qatë veshë, atë veshë këtë trigo, apo të veshë këtë gjaketë. Qëfar ka një nga sahabit? Gjejeve, tha, nuk është ashtu, tha, si që po e trajton të problemë. Nuk që ta mohojnë, mos jemi në përkrasë kësaj punë. Pra ta dim që Allahu Azhoqen neve në ambiqyrë. Edhe mjafton që vetëm Allahu t'jetë dëshmitar për atë që bëjmë ne në veprimet tona dhe në punët tona. Duhet që të dim që me ne ka melajke në bikqyrëse, si që janë dy melajke që nga shëqërin, edhe ku gjithashtu edhe melajke të tjerë si dhe dule në atë vene, në atë mëzlise, ku përmendet Allahu Azhoqen, aq ma kej që edhe në përgjamije ku ne ulemi, ka shumë grupe njëzës që ulen, o bura juhudën muslimaneve. Dhe vlajnë i ndërruar se tëvbja është i laqë i madhë për kurimin e këtyre smundjeve. Pendohë të kallahu, ishdo nga këta dhe kërkom që Allahu të drejtoj dhe të uzoj. Vlajnë i ndërruar, nga i laqë i kësa i smundja është që ti të mendosh. Atë bot që e fitu që dikush flasë për dy. Në rrasë ti, e i knaj që të tjetë flasë për dy dhe ti folë për tjetë. Po ma me mende që asë njëri nuk dëshiron që tjetë flasë për atër, atëherë edhe ti mos fëllë për tjetë. Zdo njëri ka gjënove, si që shikon të gabimet e mija, shikon edhe unë gabimet e tuja. Ti e registrojnë gabimet e mija, po dhe unë i registrojnë gabimet e tuja. Unë mund kemë më pak, ti mund kesh më shumë, unë mund kemë më shumë, ti mund kesh më pak. Ma i mirë i musliman, ashtë aji cili mbulon gabimet e muslimanit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos i ndishti gabimet edhe të metet e muslimanëve. Ai i cili nxjerr gabimet edhe të metet e muslimanëve, Allah do t'ia nxjerrë atë në shesh gabimet edhe të metet e dia në çfarë sas mund në zemër shpisni, marr në shpinë. Çi ka bërë këtë gjinofë gabim? Duhet ta mendoj një, mos bie në këtë gabim edhe këtë gjinofë që Allah azza wa jall mos ta turprojë atë. Gjithashtu nga ato cilët janë që të mund të mendoj njëriu, duhet të dirë se ti, kur të vishë për Allah, o të ditë në kiametit, Zoti i madhë, personët cilët ti e ke përgojuar, do të nëzirë para te. Bashë me libra që ti ke. Ku shofë në ti që këtë loj gabimë është e registruar, do të thushë që i kam borë vetës. Që i kam borë vetës. Që këtë se dhe për të një do më i marë. Si du të është pra vlajtë të muslimanat ditët, balafaqohësh, edhe që e ke përbalë, kur thot, ha, fila, mëse mi këtë thonë këtë gjëna? Ka një në gjukat në madhën, në gjukat në sepremë, para Allahot a zëve gjëtë. Dite kja me të thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i cili ka përgojuar vlajnë në ti, Allah o zëve gjëtë do t'i thot, që ta një jako e kje vlajnë tonë, merë dhe hanë nga mishë ti. Ur dhe prej Allahot a zëve gjëtë. Merë hanë nga mishë ti, ashtu që që ke kongër tjetë herë, ku ka qeni gjallaj. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do ta kafshoj edhe do të dëgjoj ulërimë për ditë të tjera, kështu që do të dënohem ata. Por gjithashtu, nuk duhet harroj njeriu se ditën e kiametit kur të ringjallen i dalin para Allahut të Zotit, kur të lahen ato hesabe të llogarit. Ngel personi pa asnjë të mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me ditë u thot sahabëve, a e dini kush është ai personi që i ka, është domethënë mufli si thon arabisht, ai falimentuari nga ummeti? I falementuar i thanë është ai i cili nuk ka asë kërën asë pasurit. Pra i ka humë shdo gjohë. Jo, thot pejgamberi sa asë, se nuk është ai i falementuar. Por i falementuar nga jumet rinë.
Ashtë ai cili ka falë namazën, ka agjëruar Ramazanin, ka dhënë zëqatin, ka bo haqin, ka ardhë me veprat mira sa malet ditë në kiametit. Mirë po, atë ditë kur dalin para Zotit, çdo njani do vijë dhe do marrë nga sebabet e tij. Dikon të ka ofenduar, do të marrë nga të mirat e tij. Dikon të ka përgojuar, do të marrë nga të mirat e tij. Atë ditë nuk ka kompensim me para dhe nuk ka kompensim me pronë. Prona jo të atë ditë është ajo që ka mbjellë në këtë dynja nga të mirat dhe nga sebabet. Edhe kështu thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do t'i merren atë gjithë atë mirat njëra mbas tjetrës, derisa do të ngjenin edhe persona të cilët nuk e ka shkruar këtë. Pra dëmët që i ka bërë, atëherë thotë, do të marrë Allahu azza wa jall aty ku ti vesh ti ket persona që i kanë gjetë, thotë do të marrin nga fshihet aty që ti alëcoj ato fshihet, pra që janë, do t'i japi këtij personi, e kështu thotë do të rëndohet, do të rëndohet derisa të futet në xhami. Ky është falëmenturi nga ummeti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Përlusëm Allahun që mos ta bëjë nga ata. Vla, kur të flasësh, fol diçka të hajë. Pse nuk e mush ata vetëm tënde dhe kohën tënde? Qof me shokët, qof vetë, ku do që ti është, po qof me shokët në biseda, me përmendje në Allah, të zëvë gjelë. Pse nuk e përmbush me fjallët mija, që dhe kanë dobishme? Ka qenë një nga tabiajinët që në shdo mjes thoshtë, o me lajke ta Allah, shënon, a, po e fillet ditën në punë mbarë, elhamdulillah, o subhanallah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. To katër fjalë siç e shpjeguam edhe ditën e xhumës, janë fjalë shumë të mëdha dhe kanë vlerë shumë të mëdha tek Allahu Azza wa Jalla. Fjalët që i don më shumë Allahu Azza wa Jalla. Ato këto fjalë mbushin hapsirën ndërmes tokës dhe qiellit. Janë fjalë që përshojnë shumë në përshojnë me Allahu ditën e kiametit. I don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë, nuk ka fjalë më të dashur për mua se këto katër fjalë, edhe as koka dhe çfarë kanë këtu nuk është dynja, edhe çfarë kanë këtu nuk është më dashur tek unë se sa këto fjalë. S'ka asnjë vlerë për mua përveç këtyre fjalëve. Mbushë kohën tënde me përmendjen e Allahut. Mbushë mesnisën tënde me përmendjen e Allahut azza wa jall. Edhe të marrësh sevapë edhe shpërblimet tek Allahu azza wa jall. Gjithashtu për muslimanin duhet që fjalët mos i marrësh shaton. Sot, ka shumë mjetë propagandë të cilët i bin fjallet të këne, ashtu si shdun. Ka shumë njerës që i detyrojnë fjallet, ashtu si shdun. Edhe ti shabloni mërë dhe shabloni shpërndanë. I shtonë edhe disa gjona fetë, edhe shkojnë në shpërndanë. I shpërndanë për Facebook, i shpërndanë për internet, i shpërndanë për WhatsApp, qajan të rjetët sociale, se të leqët nështë nuk i dinë, po janë disa që në përmjet internetit, i shpërndanë, shpërndanë ta, edhe ti bosh në batës e gjenjëshës, po gjithashtu, gjithë të që i shpërndanë, edhe ti ke përgjësi atë që e kanë marrë nga ti. Allah o zë o qëtë fërën fërën, ja ju e lëdina amenu, in gja e këm fasi këm bine bejnë, fete bejenu. Po ju cilët keni besuar, në rrasë se ju vjen juve një dyfytysh, një munafik, një njëri joj i sakë, me ndo një lajmë, sigurohemi, a ashtë apo sështë i sakë kjo lajmë. Kjo ka ndonë kohë në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ka zbritë kohë në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që tjetë mësim për ne. Profeti alaihi sallallahu alaihi wasallam, dërgoj një nga shokët e tij që të ndihmonte se qatin në një popull që kishin pranuar islamin, edhe ju tha që nga kushtet e pranimit të islamit është hyrja në islam, shahadeti, do të thonë falja namazit, dhënia e zekatit. Edhe tha profeti sallallahu alaihi wasallam që ne do ta japim zekatin. Dërgoj një nga personat me marr zekatin tek ky popull, e dishin ditën kur pa të caktuar u grumbulluan, pra mbretja tyre i grumbullon baktit, grumbullon drithra çajishit, po e pritshin që këtë vit edhe të jepnin zekat. Kur i pa nga larg, erdhi shejtani dhe i tha: "Ato janë përgatitur për të vrarë ty, prandaj mos shko." Se shejtani nuk don që të ketë vllazërim edhe afrim atë. Atëherë këtë person nuk thyë me njëherë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thotë ja Resulullah, jo vetëm që më ndaluan se qatin, por desha dhe të mbrasë. Po sigur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të thonë Khalid bin Walidi që i tha, ja Khalid, shko të këto dhe verifikoje, para se të pyshte këto. Po të kështë thonë, ja Khalid, shko dhe sulmoj ato, munafik që kanë dashë më mbramë u këtë person. Ato gjë një shtarë, ato mashtrusa. Unë rrash dhe akord për të që do pranon në islamin, do jetë një zëqatin.
ju qova personi që të marrë zëqatin, jo vetëm që se dhanë, po dhe deshën të vrasën, qëfar do të ishte bërë? Do të ishte bërë një gabim fatal në histori. Do të ishte vrarë musliman, njës pa fajshë. Profetës sallallahu alejhi dhe sellem e tha ja Khalid, merë një grup nga sahabët, nga shokët, nga ushtria dhe shko. Por shiko se qëfar janë duke bërë. Para se të ishte gabim. Khalid radiallahu anhu, si njëri një zgjut që ka qenë, dërgojt njësa njërës gjatë natës, hynë në fshatë. Ku e këmë gjesi, thire në zanën, shenja që dërgojnë që i tërë musliman. U futu këto me këto, u falin namazës sabahut dhe dollën, e rëmë dhe i tha një ja komandan, një ja Khalid. Këto janë musliman, thire në zanën, falin namazën dhe në u falin me të. Atëre Khalid i ku e rëmë dita, u fut brënda. I tham se ka hargë me këto ushtri. Tha ju keni ndaluar, tha të dërguet Allahot zëqat. Po keni dashë të vrismi, edhe të dërguen që ka dërguen, dërguen Allahot. Pra kërjeri. Wallah, i tham nuk e kemi parë në syet person. A jelë të profetë edhe tha këshu, këshu, këshu. Pasha zotën e ma se kemi parë në syet, asë nuk e din plash. Për kundrazin e kemi qenë grumulluar me zëqatin ton, tam një shpërndar në përshpia, për t'ja thonë ato që do të dërgojnë të profetit sallallahu alajhi wasallam, e mblokën zeqatin, erdhën ato tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra, Allahu zbriti këta ajete që thotë në rast se juve ju vjen dikush me një lajm, sigurohuni, a është apo s'është i saktë, para se të merrni të një veprim. Vëllezër të nderuar, lutem Allahun azza wa jalla që të na bëjë mua dhe juve nga ato të cilët do të dëgjojnë fjalën e tij, edhe mos mirë zbatojnë dhe bohën nga ta njërës të cilët nuk i hajnë mishën e vlajtë tyre, edhe nuk bohën nga ta cilët do të shpë, do të majnë dënima dhe në dëshkim, qofë në dynja edhe në akheret, e lusëm Allah në zërgjët që të në fali për gjithë të gabime dhe mëkate që kime borë, e lusëm Allah në zërgjët që të në fali në rrasë se dikën të kemi ofenduar apo kemi rënduar me fjallet tona, Allahu në fali të në më shërofë, sallallahu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmajnë.